70 pas luftës, Kosova vazhdon të përballet me mungesë të energjisë elektrike. Aktualisht është nisma për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Arjan Zeka nga Oda Ekonomike Amerikane thotë se duke ditur që furnizimi me energji elektrike në vend varet më shumë nga importi, ndërtimi i termocentralit të ri nuk do të çojë në rritje të çmimit për energji, pasi që qytetarët do të paguajnë për energjinë e prodhuar brenda shtetit të tyre. Është mirë që ka pasur debat brenda shoqërisë kosovare për sa i përket ndërtimit të termocentralit të ri. Natyrisht duhet të ekzistojnë debatet e tilla, ashtu si zgjidhjet përfundimtare, të cilat do të akordohen midis qeverisë ose shtetit në njërën anë dhe kompanisë së kontraktuar ose investitorit në anën tjetër, të jetë sa më e mirë e mundshme. Sa i përket atyre paralajmërimeve për rritje të çmimit të energjisë, nuk pres që të ndodhë diçka e tillë. Realisht pres që çmimi ose të mbahet i njëjti ose të jetë shumë më i favorshëm, për shkak se për momentin furnizimi me energji elektrike në Kosovë varet shumë nga importi, duke ditur që çmimet e importit tradicionalisht kanë qenë të larta. Atëherë natyrisht që i bie që ne do të konsumojmë energjinë e prodhuar në vendin tonë, që rrjedhimisht nuk do të jetë as që lart sa është paralajmëruar nga ana e organizatave ose aktorëve të ndryshëm. Përnjohësit e rrethanave ekonomike, ky projekt mund të ketë fatin e njëjtë me atë të Brezovicës, pasi sipas tyre kontraktuesit do të hasë në vështirësi në gjetjen e fondeve për financimin e këtij projekti. Kështu ka deklaruar Agim Shahini nga Alianca Kosovare e Bizneseve. Edhe vetë plani strategjik i paraqitur nga kjo tregon se energjia elektrike do të shtajtohet. Kështu më qenë mirë që institucionet e shtetit Kosovës gjatë hartimit të planëve, projekteve, sepse ende është kjeve të në procedurat hartimit, ende nuk ka asgjë që kjo të inicohet, mund të ketë edhe dështim të këti projekti, për arsye të ndryshme, ashtu si që dështoj edhe Brezovica, ku shumë korporatat të ndryshme aplikojnë në për tenderat të ndryshme ndërkombëtar, duke u nisur jo në kapitalin e vetë, por në kapitalin e fondeve të ndryshme financiare, ashtu që është ndodhe me Brezovicë. Ndërsa Musa Limani thotë se qeveria e Kosovës duhet të ketë së pari një strategji të zhvillimit të përgjithshëm, para se të paraqesë strategjinë energjetike. Mirë po, nuk pajtohem me qeverinë që ka një qasje parciale në këtë drejtim, parasysh e bon që disa viteve paraqitet strategjia e zhvillimit të energjisë elektrike, por nuk kemi strategji të përgjithshme. Prandaj kjo është parciale. Ne nuk mund të dim se çfarë kapacitetet e energjisë elektrike do të kemi në qoftë se nuk e dim strategjinë e përgjithshme zhvillimit ekonomik. Si pas ti, nuk mund të dihet se çfarë kapacitetet e energjisë elektrike do të kemi në qoftë se nuk e dim strategjinë e zhvillimit ekonomik.